sot mirë jemi brez zemrën jam hungsha këtu e përfriktu, ja hungsha zemrën edhe vetës. Ne tashmë vetë se kemi dëshmua se jemi të zotë dhe të suksesshëm në sport, në muzikë dhe këto kove të fundit, edhe në modë. E kam fjallën për dizajnerët tanë, të cilët, sidomos vitin e fundit, kanë shpërthyrë gjithandej duke veshur dhe duke siluar një numër të madhë të artistëve ndërkombëtar. Për detajet më të hollësishme dhe për emrat e tyre se cilët janë ata dizajnerë që arritën të veshin yje të shumë të hollywoodian, e ndjekim materialin e vazhdim. O sa mirë me qenë shqiptar, o hej! Kjo ishte moto e popullit ton për vite e vite me radhë. E tani me të vërtet që po del tjetë sakt. Shumë emra vendor dollën dhe arritën majta karierës të tyre në suaza botërore. Aktor, këngëtar, sportist e edhe shkencëtar. Tani po del që kjo është epoka e shqiptarve dhe gjithë bota i ka syt nga ne. Kjo pas që kemi talent të pa numër në fusha të ndryshme dhe pse jemi vend i vogël. Kësaj radhe nuk po fokusohemi në këngëtar e aktor, por në një fushë teje të ndjeshme siç është moda. Deri tani kemi pasur syt nga brendet botërore si Louis Vuitton, Prada, Gucci, Versace, Armani, McQueen e shumë markat të tjera. Por tani është koha e duhur që mendja jonë të kthehet në dizajnatorët tanë dhe markat që ata kanë ndërtuar. Valdrin Sahiti, Drenusha Gjarra, Dona Matoshi, Lia Stubla, Kujta dhe Meri e emrat e tjerë që shkelën shtetën ndërkombëtare në eventet më të ndjekura botërore me kreacionit e tyre të veshura në trupat e yjeve që dikur vetëm në televizion i shihnim. Pra, kjo nuk është më një ëndër, por një realitet që dizajnatorët tanë po jetojnë. Brendi VS apo Valdrin Sahiti, mund të themi lirshëm që është i njohur edhe ndërkombëtarisht fal kreacioneve unike që prezanton dhe janë ëndër e shumë prej femrave që në trupin e tyre të kenë të paktën një fustan nga ai. Beyoncé, Cardi B, Kelly Rowland, Black China, Beverexha, adise e shumë emra të tjerë u prezentuan në glamurin e Valdrinit. Dhe kjo nuk ndodhi rastësisht. Ideologjia dhe forma e prezantimit të fustanëve të tij ishin target i yjeve që gjithmonë tentonin të sjellin risi në tapetet e kuqe. Valdrini ju ofroi pikërisht atë që edhe u kërkua. Por kush do të jenë emrat e ashëm që Valdrini do t'i vesh me materialet dhe idetë të tija? Një gjë që s'mund ta lëm pa cekur është që me të vërtetë të gjithë këta emra u shfaqën me shumë klasë nga ky brand Made in Kosova. Të kemi të Diva Beyoncé, ajo vesh për të parën herë nga një kompani kosovare me një fustan me shumë glamur të zi nga materiali plishit i shoqëruar me shumë gurë të vezullueshëm e një model tipik a la Beyoncé. Komentet që u dhanë nga të gjitha mediat botërore ishin teje të mira për fustanin e kreatorve Kujta dhe Meri. Dyshja doli që për herë të parë të prezentohet nga Beyoncé në mbar botën. Kështu duke lënë një shenjë të madhe në industrinë e modës krahas brendeve shumë vjeçare që mbizotrojnë në tregun botëror. Kosova e vogël, por me talente të mëdha kanë listë të gjerë të brendeve që po qarkullojnë anë ban botës. Një tjetër emër tet i suksesshëm është edhe ai kreatorës Drenusha Gjarra, e cila në fillim kur nisi të eksportojë fustanat e saj nëpër botë nuk është se i dha rëndësi të veçantë marketingut medial, por gjithsesi gazetarët nuk e harruan dhe nuk e lan anash. Drenusha njihet si brand i famshëm në industrinë e Bollywoodit për krah emrave më të famshëm indian. Ravina Tandon, Richa Chada, Bhumi Pednekar, Sunny Leon janë vetëm disa nga aktorët hinduse që nga Drenusha Gjarra me krenariu prezentuan në eventet të rëndësishme të Bollywoodit. Një ashtu Drenusha së fund me u shfaqë edhe në natën më të rëndësishme të filmit Oscar, në eventin Vanity Fair, ku mes tëftuash ishte edhe prezentuesi a fashme për ardhe koreane e veshur në fustanin e verës shkëqyës, ku nga brendi i revistës më ekskluzive Vogue u cilësua veshja e saj në top 10 fustanat më të mirë të eventit. Një informat e pa konfirmuar, por që vjen në veshën tonë është se dizajnatora kosovare është duke bashkëpunuar ngushtë me ekipën e këngëtarës së re por me influencë të madhe në botë Rosalia, kështu duke qenë edhe një hap më afër konvertimit në brand të madh. Lista ende vazhdon me dizajnatorë nga Kosova që dhanë nga vetja shumë për botën me shijen e tyre. Lia Stubla, kreatore që gjithmonë ka ruajtur shijen dhe stilin e saj me prerje strikte, ngjyra të guximshme dhe fustane kryesisht të thjeshtë, por të punuar me super precizitet, ishte dhe vazhdon të jetë kërkesa e shumë emrave influencer në botë. Lista e saj është teje të gjerë, por ne po i zgjedhim ata më të rëndësishëm për të potencuar që u veshën nga LS apo Lia Stubla.
Georgina Rodriguez, apo një ndryshe si e dashura e lojtarit më të mirë në botë Cristiano Ronaldos, për herë të parë në LS, është shfaqur në një event në Japoni në vitin 2019 për të lënë radhën ngjarjes më të madhe në Evropë, festivalit të Italisë Sanremo 2020, ku është shfaqur me dy fustane të LS. Mediat evropiane kanë cituar veshën e Rodriguez si të denjë për eventin dhe të jetë modern, por me dozat e duhura që shkonin festivalit të Sanremos. Repera me fan botërore që në skenën e muzikës hollywoodiane është tashë shumë vite, Lil Kim më shumë se një herë është prezantuar në koleksionet e Lias. Për herë të parë në LS është faqur për gjagjerimeve të një reality show, duke lënë radhën dasmës së mikeshës më të mirë të saj, dhe treta e vërteta në eventin e yjeve Grammy 2020. Kim ishte shfaqur ndryshe në këtë event nga çdo herë tjetër. Ashanti, këngëtarja hitit Only You, në një fashion show të mbajtur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u pa në një fustan të zi të shkurtër, por unik që zhoi koreshën në mediave se nga kush është veshur. Pra, ky yll u vesh nga ylli i kreacioneve kosovare Lia Stubla. Emrat e tjerë si Elena Ora, Stefania Ann Shepherd, Iris Palmer, janë vetëm disa nga emrat tjerë të veshur në brendin LS. E fundit në listën e këtij materiali vjen Dona Matoshi, dizajnatorja nga Kosova që ka shumë vite karrierë në fushën e dizajnit. Brendi Donës, përkundër mos paraqitjes në media, ka vite që eksporton fustanet e saj në mbar botë. Kjo e gjitha ndodh për originalitetin dhe punën unike që dizajnatorja prezanton. Lista e saj me emrat eminent që ka veshur ndër vite është 30 e gjerë. Por privej po ju selekton disa nga emrat më të rëndësishëm që në trupat e tyre veshën copat të Donës. Uldoz Wallans është një prej bashkëpunëtorëve të para e që është e njohur si aktore iraniane. Milan Maxi, supermodele. Jana Kurmerinta, këngëtare finlandeze. Juliet Castaneda, aktore amerikane. Trinity the Tuck, drag queen, që ishte pjesëmarrës në reality show më të famshëm të kohës RuPaul, Drag Race. Beberegja, Black China dhe së fundmi edhe këngëtarja sërbe Jelena Karlusha, cila u bë temë në rrjetet sociale e një ashtu në lajmet rozë. Të gjithë këta emra në eventet më të rëndësishme të tyre u prezentuan me fustane të punuar enkas për ta nga dizajnatorja Dona Matoshi. Mirë po kjo është vetëm një copë nga lista e madhe që Dona ka me emrat publik anë mban botës. Kësaj liste të dizajnatorve ju shtohen edhe emrat e tjerë si Lena Berisha, Albina Dyla, Festimi Sufi e të tjerë që punuan me emrat më eminent në ndërkombëtar. Nuk mund të themi që kanë ndjenjë më të mirë e më nacionale kur kupton që Made in Kosova po ka influencë botërore në të gjitha aspektet. Na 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 na